Pesantarët e familjes Drava në fshatin Selit të Cërrikut jetojnë në kushte të mirueshme. Në një banesë e cila zorse quhet e till, jeton kjo familje. Sëmundja ka prekur gjithë secilin prej tyre, çifti të moshuarve Ibrahim dhe Pranvera që jetojnë këtu, janë të paralizuar dhe nuk lëvizin dot. Njëri nga djemtë është me probleme të shëndetit mendor, ndërsa djali tjetër Xhevahiri dhe nusja e tij kanë barrën e rënd të kujdesen për të tre. Sëmundja që ka lënë të paralizuar dy prindërit e tij ka bërë që të ketë përkeqësim edhe të gjendjes shëndetësore të vëllait tjetër. E vetmja e cila kujdeset për të gjithë është nusja e shtëpisë. Ajo thotë se është në një gjendje shumë të vështirë, pasi me katër të sëmurë në shtëpi, është e pamundur të jetosh normalisht. Kjo është shumë keq, siç e sheh vetë këtu. Tu s'ka si gjendje, shikoj, dhe këto që i ka që i shef këtu, ti këto ja ka për komshin, gjitha. Ku ka gjendje? Nga se buajnë këta? Ja, ajo sa i ka rënë ajo, siç e sheh, dhe ai tjetri ma tas lu parë. Do t'i ngresh, do t'i kosh, do t'i lar, do t'i shplash. Po këshu marin kempin? Se të nuk dalin vetëm për të mëran ato, që marin kempin. Po këshu ndima ushqimore jeni dhumar? Jo, pare, s'ka. Asi loj ushqimi. Nga ana e tyre, dëshpërimi ka plakosur edhe të moshuarit të cilët duket se kanë humbur shpresat se në jetën e tyre mund të ketë një ditë të bukur. Nuk jep dot në kom. Pse? Si jep dorën ke kom. Qfar të dhëm? Po bagë, po kurojde, bele, po më zbordi më jështë. Sa vjetë ke? Ja një vjetë, se jetë kam, si vjetë. Si vjetë, nuk që është do të në vëndë, ja? Ja me shë, po të të në mujë, se jemi dhe vete me bibelina, se dadë me bibelina. Je paralizuar vetë? Jam paralizuar, të levisë fare. Sa vjetë ke këshu? Mu, me ajtë kam, i mujë. Po këshu ke marri lache? Qyshpa? Me lache, ku rritës pa i lache? Edhe djali tjetër i familjes, Xhevahiri, duket si i është dërzuar për para fatit, edhe vetë ka probleme shëndetsore. Tretë smurë, dy kam paralizur, një kam të meta mendore. Po, kurojnë këta prindrit e tu dhe vdoj? Me lache po. Po, po që kërkon ti, Xhevahir? Si është asë gjallë, si është kërkoj... Si që duket edhe nga pamjit, shtëpia në të cilën strehohen këto 5 njerës është e mirueshme, si brënda ashtu dhe jashtë, ata kërkojnë ndihmë nga kushdo që mundet sa do pak t'i ofrojë ushqime apo ilaçe.